Paralemrimi që edha të martën, thotë së është ngritja e tretë e pagave që kur drejton qeverin. Shefi ekzekutivit e përforcoj këtë duke përmendur si rritjen e par hyrjen e fuqit e ligjit e pagave në sektorin publik që si pas ti ishte ngritja më substanciale e rogave dheri në atë ko. Albin Kurti pohoj se atë bot 114 milion euro u shtuan në bugjat për pagat e punojnëzve të shtetit. E dyta për kreun qeveritar, duke u bazuar në legjë, ishte ngritja këtë fillim vetë, kur nga janari e vlira e koeficientit për të gjithë u rritë për 5 euro, nga 105 u bë 110 euro. Për këso ndryshime në të ardhurat mujore, ekzekutivi obligohet që bazuar në legislacionin në fuqi gjdo fundvit të bejgjërsimet e inflacionit e të vendos për koeficientin e vitit që vjenë. Por, diçka e tilë nuk ndodhi të këpaga minimale, ku për 3 vjetë e pes muaj të këti mandati qeveresës nuk pati ndryshem. Tek kur në këtë gosht u bët 264 euro, e një muaj me pas a jo në 350 vjetë. Kras këtyre rritjeve që ardhen pak muaj për hasgjedjeve, njësit e politikave fiskale e kanë kritikuar në vazhdimësi pushtetin se ka pasur regres ekonomik dhe se për këtu 4 vjetë shpërndau vetëm dima sociale.